Në përmaj gjithve mirë se vini në këtë edicion informativ, do t'ju njohë fillimisht me titujt kryesor të ti. Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken në vizitën 8 orëshe në Tiranë, mesazhet më të rëndësishme i përqendroi tek reforma në drejtësi dhe partneriteti në sfidat rajonale globale. Ai takoi për 110 minuta Ramon, presidentin Begaj dhe krerët e sistemit të drejtësisë. Gjatë vizitës në Munich, kur e ministri Edi Rama u takua me zëvendës drejtorin e përgjithshëm të kompanisë Theo Bertram, me cilin diskutoi për ngjarjet më të fundit në Shqipëri dhe nevojën për të rritur vigjilencën kundër gjuhës së urrejtjes online. Tre ditë pasi SPA kërkoi 2.6 vite burg për Fredi Belerin për korrupsion në zgjedhje, gjykata kushtetuese cekton datën 19 mars për seancën ku do të shqyrtohen kërkesat e tij për shfuqizimin e vendimeve të marra nga gjykata e lartë që nuk lejoi të betohet si kryebashkiak i Imarës. Gjykata turke pranon kërkesën e autoriteteve shqiptare për të ekstraduar dritanë Recep'in e akuzuar për rëmbimin dhe zhdukjen e Jan Prengës. Drejtësia atje refuzoi kërkesën për ekstradim nga Italia që e ka dënuar atë për trafik droga. Zhvendosja e popullsisë drejt zonave urbane ka ulur numrin e mjekëve dhe infermierëve me 23% sipas të dhënave zyrtare. Sipas qeverisë, kjo vjen nga migrimi brendshëm, por mjeku Erion Dasho thotë se shkak janë kushtet e punës. Ish presidenti amerikan Donald Trump u gjobit me 364 milion dollar për atë që gjykata e quajti një skem shumë vjeçare për të mashtruar bankat nëpërmjet deklaratave financiare që fryn artificialisht vlerën e pasurisë e ish-presidentit. Derbi mbetet sërish i kuq, Partizani arriti të fitonte 2-1 me përmbysje kundër Tiranës, që nisi takimin mjaft mirë duke realizuar me Latifin. Me këtë fitore, Partizani ruan vendin e dytë me 40 pikë, ndërsa Tirana tani rrezikon vendin e katërt.